Shiko, Luizi është si këta qunat e mahalës, kështu, por është i mirë, nuk është i keq, kupton? Ta qunat me humor, kështu që mbajnë me gajret njerëzit. Si është provokues, po në fund fundit nuk e gjykoj dot aty sepse aty për atë punë janë të gjithë ata duhet lozin. Praktikisht po bën një lojë të bukur, po bën një lojë në si, në interes të vet. E respektoj për këtë gjë sepse nuk shantazhon, nuk bën mësi, në fillim ishte shumë agresiv dhe nuk isha shumë dakord me atë. Po praktikisht tani është simpatik. Po bën një lojë të bukur. Edhe po e mban, domethënë po e mban mirë, edhe pse i bën presion e Krisit, po s'ka gjë, Krisi duhet përgjigjet, po si përgjigjesh faji vet. Nuk ka problem aty. Duhet edhe Krisi të përgjigjet, domethënë lojës.